Rreth e pritjes është e gjatë, janë të shumë dashamirësit që nderojnë Roza Anagnostin në këtë 80 vjetor në pragun e Kinema Millennium. Ndjehem që jam përpjekur me sinqeritet, me përkushtim, që t'jap më të mirën nga vetja, publikut tim të dashur, i cili ma ka kthyer në mënyrën më të bukur. Familjarët kanë ardhur prej së largu, me kalim fluturues, thot aktoria me humor, teksa lumturia dhe emocionet i lecohen në shkëlqimin e syve. Për mu, familia dhe puna kanë qenë dy përkushtimet kryesore, dhe tashti po na kthehet në mënyrën më emocionale, më të bukur, më dashamirë, se nuk kam fjalë, domethënë, them që edhe Zoti bekoft për gjithë ato që bëjnë për prindrit. Është e njëjta fotografi edhe në këtë datëlindje jubilare që arkivi i filmit i feston kineasti Dimitër Anagnosti, me të cilin e bashkon dashuria, por edhe filmi, nga komisari i dritës tek Gjoleka Ibiri Abazit prej 6 dekadash, është në krah të saj. Ai ka qenë mbështetja ime më e mirë, ka qenë frymëzimi im, ka qenë dashuria ime, ka qenë mbrojtja ime, ka qenë gjithçka për mua. Duar e zemër të lidhur, ata frymëzojnë. Një shkodrane dhe një vlonjat bashkë, kush kanë bizotruar? Kemi kompensu njëri tjetërin. Në sallën e kinemas, Roza vjen e rrëfyer në të gjithë shkëlqimin e saj. Janë mbi 65 vjet gjurmë të arta skenike që ajo nisi t'i shënjoj në Shkodër. Ishte vetëm 15 vjeç kur në teatrin Migjeni, me kunorën e Nuries, i bindi të gjithë për talentin që zotronte. Roza angazhohet në premierën. E hishme dhe fisnike, suksesin e shtroi me të tjera kryerole edhe në teatrin popullor, deri tek Medea. Janë mbi 100 personazhe në teatr e 20 në filma që morën jetë përmes interpretimit të Rozës. I kam dhënë dashuri dhe kam marrë dashuri. Dhe pse kam vazhdu të jemi kaq gjatë në skenë, është e ajo energjia juaj edhe gjithë publikut që ma ka dhënë këtë mundësi që unë të kem një vazhdimësi. Tek mësojtorja që projektohet në këtë rasti restauruar, ajo luan Dafinën, që personifikon Sevasti Qiriazin, rrëfen nëse ka rolet të tjera të dëshiruara që nuk janë realizuar. Shikon, jetën artistike ka që zgjatë, pa tjetër që ka. Edhe ëndrat nuk plotësohen të gjitha. Rëndësishme është që kryesoria dhe shtyllat më të bukura, qoftë në karrierë, qoftë në familje, janë realizuar. Qendra e kinematografisë e nderon aktore në këtë datëlindje jubilare për kontributin.